Aleanca Kuqezi premton se në themel të politikës së jashtme, kur kjo parti të vinë në pushtet, do t'jenë interesat kombëtare të shqiptarëve, brenda dhe jashtë vendit. Kreu i aleancës, zoti Kreshnik Spahiu, duke shpalosur platformën e partisë që drejton për politikën e jashtme, u shpreh se me shtetet kufitare nuk do të ketë politikë të fqinjësisë së mirë, nëse ata më parë nuk respektojnë të drejtat e shtetasve shqiptar. Nuk mund të ketë marrëdhënie të fqinjësisë së mirë, nëse në kufirin shqiptar o grek ndalohet çdo shqiptar vetëm se ka lindur në trevat etnike shqiptare në Çamëri. Jo, marrëdhënie reciprociteti. Në momentin kur të respektohet çdo shqiptar i çdo moshe, origjine në shtetin fqinj, atëherë do të kemi respekt dhe fqinjësi të mirë me Greqinë. Nuk do të ketë fqinjësi të mirë me Serbinë nëse nuk respektohen shqiptarët në luginën e Preshevës. Nuk mund të ketë fqinjësi të mirë me Malin e Zi nëse shqiptarët në Tuzë, Ulqin, Plav dhe Guci nuk respektohen si të barabartë në shtetin Malazez. Duke e cipsuar çështjen Çame si sfidën më të madhe të politikës së jashtme të Shqipërisë, zoti Spahiu shpreh se kësaj qeverie me ministra filogrek i mungon vullneti për të zgjidhur problemin Çam, teksa shtoi se ka ardhur koha që shqiptarët të kenë një qeveri etnike. Si grekën, 3 grek ministra në qeverinë e shtetasit Berisha dhe 13 filogrek, asnjë Çam, nuk guxojnë. Përsëri e defaktorizojnë dhe poshtrojnë komunitetin Çam. Dhe ne vime një ambicje të qartë për t'i dhënë shqiptarve për herë të parë në historinë e këtyre 100 viteve, një qeverisje e cila jeton shqip, do të flasë shqip dhe do të ketë 100% ministra shqiptar, nga Çamëria, Kosova, Shkodra, Tirana dhe nga kudo. Kreu i aleancës Kuqezi premtoi gjithashtu se partia që ai kureson do të realizojë censusin e Trojeve dhe të banesave të Çamëve në trojet e tyre etnike, si dhe hapjen atje të konsullatës shqiptare.